إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فلندريم ذل أذريم لتقوين الله جل جلاله تنا بغطيمة ميرة تي صلاة السلام تشوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم Bi familën e ti, shokët e ti dhe gjithë musliman që pasojnë në zimin e tyre të ditë dhe gjikimit, Allahumma amin. Cekëm javën e kaluar se këto ditë të cilët ne jetojmë janë ditë të njohura e jemi malumat, janë ditë të numruara e gjithë shka e cila është numruar shkom shpejt, kalon shpejt. Cekon se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se këto dit 10 dit e Dhulhijhes janë ditët më të mira të vitit, janë ditët më të mira të vitit. Lumë për atë i cili këtë javë që e lanë pas e ka shfrytzu në veprimin e punëve të mira, në pendim, largim për i gjunahave. Prej këtyre ditve, kam bejt edhe një dit shumë e rëndësishme, për të cilën dit ka ndarë shumë vlera në Kur'an dhe sunet të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Atyre të cilët u ka ikë shanca në javën e kaluar, ata të cilët nuk mundën me shfrytzu si duhen javën e kaluar, 10 ditët e kaluara prej Dhulhijhes, le ta shohim sot vlerën e kësaj dite që ka ngel, me shpresë që të na mundon Allahu ta shfrytzojmë në maksimum në pendim, në veprim të punëve të mira, largim prej gjunaheve, me shpresë që të arim ditën e bajramit me mëkatet e falura. Kjo dit është dita e Arafatit. E dita e Arafatit është nesër. Sot haxhilet prej pas namazit sabat kanë shku në Mina dhe tash fillon prej kësaj dite për haxhilet fillon ai maratoni i lodhjes, i raskapitjes për hir të Allahut subhanahu wa taala, me shpresë që nesër në mbrëmje tu falen mëkatet atyre dhe ne. Për shkak të vlerës së madhe që ka kjo ditë Allahu subhanahu wa taala. Prej vlerave të ditës së Arafatit që kanë cek djetart duke u bazuar në hadithe dhe ajete, e para se në këtë ditë Allahu xhalla xjalaluhu e plotsoi fen. Në këtë ditë Allahu e plotsoi fen e tina. Erdhë një jehud të Omer ibn Khattabi radiallahu anhu dhe i tha
Sikur ta dinim na, sikur ta kinim na ndë një ajet që kini ju, fjallën Allahot, el jo me ekmel të lekum dinekum, u etmem të alejkum njëmeti, u araditu lekum ul islam e dina, sot e kam plotsu fejn tuaj, sot e kam plotsu begatin time ndaj juve, dhe për juve si fej e kam zgjedh islamin, tha na këtë dit do të bënim fest. Tha Umar ibn Khattabi radiallahu anhu, na e dim kur ka zbrit kjo ajet. Na e dim kur i erdh kjo ajet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë në ditën e Arafatit, ditën e Xhuma. Ka qenë në ditën e Arafatit, ditën e Xhuma. Të dy ditë, në qoftë se janë bashk, begati mbi begati. Në qoftë se janë të ndame, Xhumaja e ka vlerën e vetë Allahu subhanahu wa taala. Dita më e mirë e javës, edhe dita Arafatit e ka vlerën e vetë Allahu subhanahu wa taala. Pra në këtë ditë mbajni mend, Allahu e plotsoi fen. Ja plotsoi fen Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ditë është dita e bajramit të besimtarëve. Është dita e festës ku besimtarët janë të lumtur duke shpresu mëshirën e Allahu subhanahu wa taala. Për vlerën e madhe që ja dha Allahu xhalla xjalaluhu kësaj dite. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dita e Arafatit, dita e thejes së kurbanit, dita e Teshrikit, pra ditat e bajramit që bëhen tek birat, janë fest në Islam, janë ditët ku besimtari shfrytëzon me kënaqësi Allahun subhanahu wa taala. Këto ditë të veçuara. Pastaj prej vlerave është se Allahu u betu në këtë ditë. Se Allahu u betu në këtë ditë. U betu në ditën e Arafatit. Allahu u betu në jetë tjera në ditën e Xhuma. Çdo sen në të cilin betohet Allahu, dijeni sa i send është me vlerë të Allahu subhanahu wa taala. Dijeni sa atë send e madhnon Allahu xhalla xjalaluhu. Tha Allahu subhanahu wa ta'ala, wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin wa mashhud. Tha Ibn Abbasi, el mashhud yawmul arafa. Dita mashhud në këtë ajet është dita e Arafatit. Wa shahid është dita e Xhuma. Dhe në surën Fajr, tha Allahu, wa shaf'i wal watr. Wa shaf'i wal watr, tha Ibn Abbasi rahimu radiallahu anhu, ash-shaf u yawmul adha. Ash-shaf, dhe cilën është betu Allah, pasha ash-shaf, ka thonë pasha ditën e bajramit. Wal watr, pasha ditën e Arafatit. Pra u betu Allahu subhanahu wa taala në këto ditë. Po i përmendi këto vlera që ta shojmë se sa me vlerë është kjo ditë të Allahu subhanahu wa taala. Por shok se po na kaloj neve vite, po na kaloj neve vite, po i kalojmë këto ditë të numruara, këto ditë të begatuara, këto ditë me vlerë të Allahu subhanahu wa taala, dhe na për fat keq nuk ja japim maksimumin. Në qoftë se s'kemi mujt komplet Ramazanin, apo 10-ën e fundit mundohemi. Në qoftë se s'mundemi 10-ën e fundit komplet, bile ditët natët tek me e kap natën e kadrit. Begati e madhe, pikse begatis nuk e shqyzojmë si duhet, bile 10-ën e fundit me e kap tekin. Në këto ditë që kaluan 10 ditë më të mira të dunjas që i ka kriju Allah subhanu tala, nuk i kemi shqyzu si duhet, ta shqyzojmë bile këtë ditë që e ka vequ Allah gjele gjelal hu, të cilën Allahu e ka begatue subhanahu wa ta'ala. Prej vlerave tjera të kësaj dite është agjërimi në këtë ditë. Që shkallë në ditë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ai i cili agjëron në këtë ditë, Allahu ja fal gjunahët për 2 vjet. Gjunahët e vitit të kaluar dhe gjunahët e vitit të ardhshëm. Mirë po dietort, kur e kanë shpjeguar hadithin kanë thënë, Allahu ja fal gjunahët e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm, gjunahët e vogla, me kusht që ai të largohet për gjunahëve të mëdha. In të gjëteni bu keba i rama tun haun anhu nuk kefir ankum se i atikum. Në qoftë se ju i largoheni gjunahe dhe të mëdhaja, ajeti në surën Nisa,
Në qofë se ju i vraktisni mëkatet e mdhaja, na do të uafalim mëkatet e vogla. Ne do të uafalim mëkatet e vogla. Si i falë Allah mëkatet e vogla? Namazit tëri namaz, është pasimi gjunaheve. Prej namaz sabaj, që ke bo gjunahe tëri në drejk, me faljen e namazit të drejkës të falin gjunahet. Ama kusht, mëse bo gjunahet mdhaja. Prej në drejk tëri një këndi të falin gjunahet. Prej në Ramazan tëri namaz pas namazin. Prej në Ramazan tëri Ramazan të falin gjunahet në qësë largosh prej të mdhajave. Ditën Arafatit të falin gjunahet ma gjërim në kësaj dite, për një vit që ka kalu, për një vit që ka me ardhë, veç me një kosht. Veç një punë në të me bëhe. Aja është mu largu prej gjunahave të mdhaja. Mësë i bëtë gjunahat mdhaja, Allah subhanë tala, e këto gjunahat e vogla, i falë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Në këtë dit, Allah subhanë tala e mori premtimin prej neve. Në ditën e Arafatit, Allahu e mori premtimin prej neve. Pra, e mërë premtimin në Arafat. Si e mërë premtimin në Arafat? Pasi që Allah u krijoj Ademin a.s. prej shpinës e ti i nxjerrit të gjithë shpirtat tonë. Ka orë spjegim në Arafat dhe u ka thonë dhe na ka thonë të gjithë neve. Elestu bi rabbikum kalu bela shahidana an takunu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Të gjithë, Allah u ka thonë, a nuk jam unë zoti juaj? Të gjithë ne njerëzit kemi thonë po, pranojmë, besojmë, ti je zoti jonë. Kanë thonë me laqet shahidëna, na jena dëshmitar që mos të vini ditë në gjykimi dhe me thonë se kemi ditë. Është kjo ditë që përsëritet çdo vit, me na përkujtu neve këtë pikë të rëndësishme, se ju o ju njerëz ja keni thonë premtimin Allahut për dëgjim dhe respektim. O ju njerëz, ju, kur Allahu e mërë premtimin për juve, ju premtuat, ju besuat, dhe vjen kjo ditë çdo vit, më na përkujtu neve premtimin që ja këna dhënë Allahu subhanu wa ta'ala. Besën që ja këna dhënë Allahu subhanu wa ta'ala, që kanë qujtë djetarë të muslimanve, ajetul mithak, ajeti i besdhanjës. A ditë kër ja këna dhënë besën Allahu subhanu wa ta'ala. Mirë posatë në nuk e dim të apo. Na kemi janë këtë dunja dhe nuk e kemi këtë informacionë. Mirë pa Allah ka zbrit special ajet kuranor në nga të regu neve se ju ja keni dhëmë besën Allah subhanu wa ta'ala. E që tha Allah pasaj në ajet tjera? Tha në surën Nisa, ja ju e ledhin amenu la të khunu Allahe wa rasule wa të khunu emanatikum wa entum të alemu. O ju njerës, mos e të rathoni Allahin. Ja keni dhëmë besën Allahit. Mos e të rathoni Allahin. Mos e të rathoni pejgamberin. Edhe mos i trathoni emanetet tuaja duke e ditë. Ja keni dhënë besën, mos trathoni. E si trathohet besa jo ndaj Allahu subhanahu wa taala, atëherë kur na ja thejmë kufit Allahu subhanahu wa taala, atëherë kur na nuk e ndëgjojmë Allahun, atëherë kur na nuk e respektojmë Allahun, atëherë kur na jemi neglizhent ndaj urdhave të Allahut, atëherë kur na nxitojmë dhe veprojmë ndalesa që i ka ndalu Allahu subhanahu wa taala, çat herë na kena tradhu Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tash secili prej neve le ta vrojë vetes pyetjen sa e ka tradhu Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për ditëshmëri. Sa gjunahe, çdo herë që bëna gjuna, kena tradhu. Çdo herë që bëna mëkat, kena tradhu. Çdo herë që mashtrojmë, kena tradhu. Çdo herë që jemi neglizhent ndaj urdhave të Allahut në realizim, kena tradhu. Nuk o tradhia vetëm e tradhitë që na e dim në vendet tona. Tradhia më e madhe, më e rrezikshme është tradhia ndaj Allahut dhe pejgamberit e tij, edhe tradhia ndaj emanetit që kemi mbartur në supën tonë. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardhi wal-jibali fa bayna yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Fa Allah, me vërtet emanetin ton ja propozuam 7 katçeve, tokës dhe kodrave. Emanetin ton ja propozuam aradna fa bayna yahmilnaha refuzun me marr emanetin Allah wa ashfaqna minha dhe u friksun wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Këtë emanet e mbarti njeriu, me zërit njeriu ishte zullumçar dhe ignorant i madh. Cili është emaneti Allah? Cilin emanet na e kemi mbart mbi supet tona? Fen Allah subhanahu wa taala.
Na kena pranu që të jemi të dëgjushëm edhe respektushëm dhe Allah subhanu ta'ala. Dhe rjedhim ishtë pasaj ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tradhtia më e madhe, tradhtin dhe të cilës na jemi shumë neglizhent dhe hiç na intereson, është tradhtia që e bëm Allah dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na në ditë për ditëve të dalim para Allah xhelal xhelalu. Një ditë për ditëve që ceka në ditë gjumaje, një ditë për ditëve do dalim para Allahut të vetmuar, vetëm ne dhe Allahu, pa përkthyes. Shikon njeriu nga e djatha, ishe vepra që i ka punun këtë dunja. Shikon nga e majta, ishe vepra që i ka bon këtë dunja. Këshyrë për para, zjarë më gjehnemit. Tha pejgamberi sa stem, shpëtojeni vetën tuaj, qoftë edhe me një pejzar më gjehnemit, qoftë edhe me një copë të hurmës. Në qoftë se në këtë dunja, na e mbartim bisupet tona në dunja emanet. Edhe pastaj e humbim emanetin. Njeri që ka ndërgjegjen matë vogël që ka. A ka ftyrë me dalë së kakëma? A ka ftyrë me dalë mejdan? A ka ftyrë me dalë për para personit të cilët ja kalon e manetje? Pak ndërgjegje me po, veç pak. Së po foli për ata që janë pa ndërgjegje, që janë komplet prisht, ata se kanë dert. Po foli për njerëzit që kanë pak ndërgjegje. Apo pak ndërgjegje, s'le me dalë për para se e ki jupe manetje. Po që me dalë para Allah, Gjellë Gjellalu? Me gjunahat tona, me tradhtia tona, në aspektin e mëkateve dhe mos dëgjimit ndaj Allah dhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Tha te biruja ulil albab, me ditoni o i njës të mendis. Vlera tjetër e kësoj dite është se në këtë dit Allahu lavdrohet, krenohet para melaqeve me njës që janë mledhë në Rafat. Dhe Allahu i pyet pse janë mledhë, që kërkojnë. Dhe Allahu a falë krejtve. Dhe Allahu a falë krejtve. Dhe është dita e piklimit për iblisin dhe ushtrinë e tij. Për shkak se në këtë ditë Allahu falë, shumë falë. I falë shumë Allahu xhelal xhelaluhu. Allah na mundsoft vitet e ardhshme, jo vetëm vitin e ardhshëm, çdo vit me shkuën Arafat. Për shkak vlerës së madhe që ka ky vend, i cili është prej rukënave, prej shtyllave të haxhit, të shtyllës së pesë të islamit. Elusim Allah që Allah të falë më këtë tona. Elusim Allah që Allah të mundëson të arim ditën e nesërme, me agjërim, me punë të mira, me pendim të Allah subhanu ta'ala, me prekupim se cilë me vetën e tina. Elusim Allah që Allah në më shiron. Elusim Allah që Allah të mundëson edhe neve haxhin edhe umran. Elusim Allah që Allah në falë më këtë të subhanu ta'ala. Elusim Allah që Allah në falë më këtë të subhanu ta'ala.